Mbi 200 sportistë nga vende të ndryshme të Ballkanit dhe Evropës kanë marrë pjesë në turneun e 11 ndërkombëtar të moshave në Tereza në judo. Ky aktivitet i organizuar gjatë ditës së diel nga Albania Judo Kontogan, me ndihmën e bashkisë Shkodër nga viti në vit, po merr përmasa edhe më të mëdha, por sipas organizatorit të saj të mirë njohur Anton Shkoza, vështirësitë kanë qenë të vogla, megjithatë ja kanë dalë ta organizojnë edhe këtë vit. Ky aktivitet judo përpashkë në Tereza, i cili i kushtohet gjithmonë fëmijëve, bashkëpunimit dhe edukimit në përmjet të sportit, që përmën shumë mesaje, përshkojnë shumë një, dhe këtë drejtim të nëvaj punë të njërë stafi teknik, përshkojnë Shkodër, shpër të vlasni, dhe kam e mështet, kam e farinur të të vetëm akademi, në farinur akademina i takon që nësëm të farinur vetëm. E pranishme gjatë këtij aktiviteti ka qenë dhe kryebashkiake e Shkodrës Voltana Ademi, e cila në një prononcim për televizionin Rezafa ka vlerësuar organizimet e tilla që i vlen dhe qytetit, e po ashtu ka ofruar dhe mbështetjen e institucionit që e drejton. Antoni është i mirë njohur në Shkodër për çfarë ka bërë gjatë gjithë këtyre viteve. Ka pas një kontribut dhe ka një kontribut lavdërushëm në edukimin e fëmijëve në sportin e judos. Unë nuk e kam ndjekur vetëm tani Antonin, unë kam vite që ndjek Antonin në aktivitetin që ai bën, edhe në kampionatet lokale apo edhe kombëtare. Turneu që organizohet sot në muajin e 9 Terezës është për të mas rreth 11 vite organizohet. Dhe ne po shohim mundësinë e bashkëpunimit në mënyrë që ta mbështesim këtë aktivitet. Keni parasysh që në këtë aktivitet marrin pjesë më shumë se 200 fëmijë nga vendet të Ballkanit edhe të Evropës, një aktivitet ndërkombëtar i moshave i lavdërueshëm. Turneu në Tereza është shoqëruar me një rivalitet të madh të sportistëve pjesëmarrës, duke konfirmuar edhe një herë faktin se mbetet aktiviteti më i rëndësishëm që zhvillohet në Shqipëri për sportin e judos.